Sot shënuar me mjaft veprimtari 9 maj, dita e Evropës, e cila atje është fest shtetërore. Autoritetet bën thirrje për përshpejtim të proceseve integruese duke u zotuar për përmbushjen e detyrave që u takojnë institucioneve të Kosovës. Ndërkaq zyrtarët evropianë edhe sot i kërkuan Prishtinës një qasje gjithëpërfshirëse ndaj veriut të Kosovës, të banuar me shumicë serbe ku nuk njihen dhe nuk pranohen institucionet e Prishtinës. Prandaj njofton korrespondenti ynë Në Kosovë, autoritetet ndërkombëtare kanë shtuar thirrje drejtuar institucioneve të Prishtinës për një qasje gjithëpërfshirëse në veriun e Kosovës të banuar me shumicë serbe. Përfaqësuesi i posaçëm i Bashkimit Evropian Samuel Zhbogar ka ritheksuar se pasi të ulet tensioni krijuar gjatë zgjedhjeve serbe në veri, duhet të punohet në qasjen ndaj asaj pjese në mënyrë që njerëzit të cilët jetojnë atje të ndjehen më mirë dhe të pranojnë realitetin në Kosovë. Por ai tha se autor të planit duhet të jenë vetë institucionet e Kosovës. I don't think that I should tell Kosovo what is the plan for the north. I think that the government and the people in Kosovo. Nuk mendoj se un do t'i them Kosovës se çfarë duhet të jetë plani për veriun. Mendoj se qeveria dhe njerëzit në Kosovë e dinë më mirë se si t'u qasën dhe t'u shtrinë dorën njerëzve në veri për t'i bindur se Kosova është dhe dëshirën të mbetet shoqëri shumë etnike. Që Kosova e mirëpret komunitetin sërb dhe që do të bëjë gjithë çfarë është e mundur që sërbët të qëndrojnë aty ku janë, tha Zoti Zhbogar, i cili sërish i cilësoj të papranueshme strukturat paralele të sigurisë në veri. I just observe situation here in Prishtina. Unë e vëzhgoj situatën në Prishtinë dhe shoh frustrimin që veriu nuk është integruar. Unë flas me njerëzit në veri dhe shoh frustrimin atje për shkak të situatës. Prandaj është koha për të ecur përpara për të gjithë në Kosovë, tha Zoti Zhbogar, sipas të cilit në të ardhmen edhe Serbia mund të luajë rolin e saj në këtë proces, por fillimisht Prishtina duhet ushtrit dorën serbëve në veri. Discussions with Serbia will probably come later since according to depends what the role. Diskutimet me Serbinë mbase do të ndodhin më vonë, varësisht nga roli që i përshkruhet Serbisë, por si shtet që ka qytetar këtu, besoj se do të jetë e përfshirë në një të ardhme, por mendoj se fillimi është në qasjen e Prishtinës ndaj veriut, tha Zoti Zhbogar. Komentet e Zotit Zhbogar u bën gjatë veprimtarive të shumta që janë organizuar sot në Prishtinë për të shënuar 9 majin, ditën e Evropës. Dita e sotme në Kosovë është festë shtetërore dhe ditë pushimi, ndonëse ajo është i vetmi vend i Evropës juglindore, qytetarët e së cilës nuk mund të udhtojnë pa viza dhe e fundit që mori premtimet për të përfshirë në procesin e stabilizim asociimit me Bashkimin Evropian. Duke marrë pjesë në manifestimet e sotme në Prishtinë, Ministrja Integrimeve Vlora Qitaku tha se Kosova duhet të përmbush pjesën e saj të punës për të realizuar aspiratat për integrimin në Bashkimin Evropian. Këtë demonstrim të sotëm si një mundësi e jona për të dërguar sinjalet forta në Bruxelles që ne duam të jemi pjesë e familjes evropiane, po përfundimisht pjesë e BE-s do bëhemi atëherë kur të përmbushim reformat dhe detyrimet. Kosova pret që deri në fund të pranverës të marrë udhërofyesin për liberalizimin e vizave, ndërsa në vjesh mund të pritën rezultatet e para të studimit të fizibilitetit, me të cilin i hapet rruga fillimit të marrëveshjes për stabilizim dhe asociim të Kosovës me Bashkimin Evropian, që është parakusht para sa ajo të kërkoj statusin e vendit kandidat për antarësim. Në të gjitha proceset, Kosova përballet me sfidën që paraqet fakti që edhe mëtej 5 nga 27 vendet antare të Bashkimit Evropian nuk e ka njohur pavarësinë e saj. Për Zërin e Amerikës, Leonat Shehu, Prishtinë.